Të dashur qytetarë të Vushtrrisë, mirë se keni ardhë dhe mirë se ju gjej. Përderisa e mbante fjalën e tij kryetari i qendrës sonë Sulejman Meholli, një vajzë e vogël e Vushtrrisë, nxënëse me emrin Tara Tahiri, më tha a bën me ardhë me knu një kongë. Unë e pyta, i thash, si quhet kënga, tha, oj Kosovë. I thash, bën. Oj, oj Kosovë, Kosovë e mjera, keq të lash po kur u ktheva, gjeta lluga edhe ferra, e çiment më shumë hekra, Kun fabrik në ty nuk gjeta, ju vroft Zoti ju kriminela, pse i shkatrrut fabrikat e i shit për hekra, i lat punëtorët me dur në xhep, kan punu të shkretit me vjet, e ju jau hangët munimin e shkret, ju vroft Zoti ju vroft Allahu, kë kit kon ma këqi se skllovi, a i pat përdor, as i prishi as i kolli, e ju i shkatrrut pa kurrfar zori, veç me ngo mas dinolli, Cili pi kap e pi grabit ma i pari. Albin Baba, Albin Baba, Albin Baba, Albin Baba, Albin Baba, Albin Baba. Unë për herë të parë e takova dhe e dëgjova Tara Tahirin, por atë që e mësova është që fëmija janë edhe ma radikal se unë. Prandaj duhet bëjmë çmos gjithë ne që këta fëmijë ta kenë ardhmërinë e ndritshme shumë ma të mirë se jetën tonë, me përparim jetësor e profesional secili prej tyre pa dallim. Faleminderit shumë Tara. Faleminderit për këtë mikpritje kaq të ngrohtë e të përzemërt, po kur ta mendosh edhe s'ka mundur të jetë ndryshe, V si Vushtrria, V si Vetëvendosja, V si vera e sivjet vera ja nis në pranverë, sot një javë me 7 qershor, atëherë kur numri 116 e shënon edhe një fitore të re të madhe, edhe një fitore më të madhe, një fitore rekord krahasuar me 28 dhjetorin, atëherë kur na keni mbështetur i madh e i vogël, gjitha moshat, gjitha vendbanimet në Vushtrri e anembanë Kosovës edhe diasporës, edhe e keni bërë Vetëvendosjen fituese e mua kryeministër, për çfarë u jam përjetë mirënjohës e falënderues. Të dashur qytetarë të Vushtrrisë, pesë gjëra apo çështje i kemi mbështetur në mënyrë të theksuar në mandatin tonë të kaluar. E këto i kemi mbështetur pikërisht për shkak se kanë qenë të anashkaluar, kanë qenë të shpërfillura. Janë shpërfill nonat e fëmijët, prandaj u kemi dhënë shtesa nënave lehona dhe ua kemi rrit shtesat fëmijëve. Është shpërfillur veriu i Kosovës, prandaj jemi përqendruar për sundim të ligjit. që ka sjellë sovranitet për shtetin, integritet për territorin dhe dinjitet për Republikën në një të gjashtën e tërësisë territoriale të Republikës tonë. Është lënë anash Forca e Sigurisë të Kosovës me vetëm dy lloj të armatimeve, veç me pushkë Hekler edhe me revole Glock. Edhe janë harru bujqit, sepse u është uzurpuar ara atyre prej ndërtimeve të egra. Prandaj këto pesë gjëra, çështje ku ne jemi përqendruar më së shumti, janë ato që kanë qenë të anashkaluara. Nonat, fëmijët, veriu, ushtria, bujqësia. E tash mandatin e ardhshëm, këto pesë vazhdojnë. Gjatë mandatit të ardhshëm, shtesat për fëmijë që janë 30 euro në muaj, deri në dy fëmijë edhe 45 euro në muaj për tre fëmijë e ma shumë, do të dyfishohen 60 euro për një fëmijë, 120 euro për dy fëmijë, e për tre fëmijë, për tre fëmijë do të jenë 270 euro, për katër fëmijë 360 euro, për pesë fëmijë 540 euro, sa ma shumë fëmijë, aq ma shumë do ta keni shtetin e juaj të dashur pranë familjeve tuaja të dashura. Do të vazhdojmë me luftimin e krimit dhe të kontrabandës. Ju e keni parë që në këtë javën që e përmbyllim sot, edhe katër stacione hekurudhore janë nën kontroll të Republikës sonë. Te Sllatina e Ibrit, në Leshak, në Zveçan dhe në Leposaviq. E këto e bëjmë për shkak se mandati i ardhshëm do të jetë mandat i hekurudhave. Katër hekurudha tejet të rëndësishme. Hekurudha Prishtinë-Durrës, që mbase do të vazhdojë edhe në Sarandë, e që e lidh portin e thatë të Prishtinës me portin e ri të Durrësit, hekurudha nga aeroporti ndërkombëtar Adem Jashari te kryeqyteti i Republikës Prishtina, hekurudha Prizren, Ferizaj, Gjilan, Bujanovc dhe hekurudha Jug-Veri, Hani i Elezit, Fushë Kosovë, Mitrovicë, Leshak. Do të vazhdojmë t'i mbështesim edhe bujqit. Për katërvjeçarin tonë me ministrin Faton Peci, i cili tash është kryetar i Komunës Mitrovicës, 300 milion euro për 120.000 fermerë, kjo ka vazhduar, janë bërë 350 milion euro për 150.000 fermerë, Do t'i organizojmë prodhuesit bujqësorë, do t'i ndihmojmë për certifikim e standardizim që t'i rrisin eksportet, t'i zëvendësojnë importet dhe të na e përmirësojnë bilancin tregtar. Sa ma shumë bukë në sofrën tonë nga toka jonë. Në mandatin e ardhshëm. Në mandatin e ardhshëm, 1 miliard euro për ushtrinë e Kosovës, Forcën e Sigurisë Kosovës. 2200 pjesëtarë e kena gjetë ushtrinë, ja kena shtu edhe 2700, i kena trefishu buxhetin për mbrojtje, Katërfishu trajnimet jashtë vendit, ma shumë se qindfishu shpenzimet për armatim, e në mandatin që vjen do ta kemi edhe industrinë ushtarake. Plumbat, fishekët e parë, 5, 56 milimetra dhe 7, 62 milimetra, do të prodhohen në fabrikën në Jahoz të Gjakovës para vitit të ri 2027. Tash i kemi mbi 40 sisteme të armatimit. Në mesin e tyre i kemi tri lloj dronave. Puma amerikan, Skydagger kamikaze edhe TB2 Bayraktar nga Turqia. Llojin e katërt Made in Kosova do ta prodhojmë vetë. Por, ndonëse ia kemi rrit buxhetin për dy tretat policisë, ka disa detyra që janë për ma shumë se policia e ma pak se ushtria, prandaj zgjidhje është xhandarmëria. Në mandatin që vjen, qysh në këtë vit, do ta kemi koncept dokumentin nga grupi punues që bëhet ligj që shkon në Kuvend te legjislatura e 11, miratohet në dy lexime dhe e formojmë xhandarmërinë që e lufton terrorizmin, e ruan vijën e gjelbërt të kufirit, pastaj e ruan infrastrukturën kritike dhe nuk lejon kurrfarë rrugësh të kontrabandës e të krimit të organizuar asnjëherë. 27 shtete i ka Bashkimi Evropian, s'paku 18 prej tyne kanë xhandarmëri. Mund të mos e quajnë xhandarmëri, për shembull italianët i quajnë karabinier xhandarët. Por emri tjetër nuk do të thotë një gjë ndryshe. Pra edhe ne që duam të integrohemi në NATO e në Bashkimin Evropian, do ta kemi xhandarmërinë tonë. Do ta themelojmë edhe kompaninë ajrore të aviacionit të Kosovës, sepse po mrrin 5 milion numri i udhëtarëve në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari, e kjo është një lajm i mirë për gjithë bashkatdhetarët dhe të gjithë ata të cilët kanë familjarë në Evropën Perëndimore, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e gjetiu. E tash, pse ne investojmë në mbrojtje, është për shkak se e kena kojshinë e keq. Po pse është e mundshme të investojmë në mbrojtje, është për shkak se kena rritje ekonomike. 7 miliardë e kena gjetë ekonominë e Kosovës në vitin 2021, 12 miliardë është sivjet. Për çdo vit ja kena shtu ka 1 miliard. E që zhvillimi ynë të ketë edhe ma shumë, hov do të investojmë në prodhimtari, mbështetje nga shteti me garanci kreditore 1 miliard euro për 4 vjeçarin e ardhshëm për prodhimtarinë. Kush do që prodhon, prodhim bujqësor, zejtar, industrial, nuk ka nevojë me shku në bankë për kredi investive, me lon hipotekë tokën, veturën ose shtëpinë. Shteti juj garanton për juve. Veç prodhoni, punësoni, fitoni, përparoni. Përveç 1 miliard për prodhimtarinë, dritarja e diasporës për investimet e tyre 100 milion euro do të jetë. Sepse ne tash ju themi bashkatdhetarëve, jo më si para 30 vjetëve në vitet e 90-ta, sakrifikoni që të kontriboni, po ejani në vendlindjen tuaj, investoni dhe fitoni. E përveç se 1 miliard për ushtrinë e 1 miliard për prodhimtarinë, së paku 1 miliard në vit do të jenë shpenzimet investimet kapitale. Viti rekord i investimeve kapitale fillimisht ka qenë viti 2024 me 654 milion euro. Është thy rekordin vitin 2025 me 729 milion euro, asnjë vit prej sivjet nën 1 miliard euro, sepse duam t'i ndërtojmë 5 diga e 20 stadiume. 5 diga që të kemi ujë, 20 stadiume që t'i mirëpresim lojrat mesdhetare 2030, kur pas 4 vjetëve do të na vinë afër 5.000 sportist e rreth 30.000 turist të huaj. Këto 5 diga janë në Kuçicë të Skënderaj, në Pollat të Podujevës, në Desivojs të Kamenicës, në Dragaqin të Suharekës dhe në Firaj të Shtërpcës, e i planifikojmë edhe 4 studime të tjera fizibiliteti për 4 diga të reja. Në Kosovë do ta rrisim ujin si sasi dhe si shërbim për ujitjen bujqësi, për furnizim të industrisë dhe për pije në amvistri. prodhimtari, për këtë prodhimtari që do të shtohet, për këto shpenzime të ngritura të shtetit. Neve na duhet që të punësojmë sa ma shumë njerëz. Rrezikojmë ta kemi një krizë të fuqisë punëtore në afatshkurtër deri në afatmesme. E për këtë arsye kemi sistemin dual, lidhjen e tregut të punës me arsimin profesional. Mbi 2500 nxënësa në 32 shkolla profesionale, në 17 komuna, 16 profile të ndryshme, kanë marrë certifikata e diploma dhe po gjejnë vende pune. Do ta shtojmë edhe numrin e profileve për 10 të tjera, për çdo diplomë shkolle do të ketë vend pune. E super puna për rininë do të vazhdohet me super puna për gratë. Çdo grua që punësohet në një ndërmarrje private do t'i marrë edhe 500 euro në muaj për 6 muaj, sepse 500 euro do të jetë paga minimale prej një korrikut e tej. Kështu që nëse një grua punësohet, punëdhonësi ja jep pagën mujore 600 euro, na ja shtojmë 500 tjera edhe i bëhet 1100 euro për 6 mujt e parë. E tash, nëse ne i punësojmë gratë, nëse ne i punësojmë gjithnjë më shumë gratë, po në anën tjetër edhe ju japim gjithnjë më shumë shtesa, qaq ma shumë fëmijë që lindin, qysh e zgjidhim ne këtë çështje? E zgjidhim tu i shtu çerdhet. 74 çerdhe për më pak se 5 vjet i ka bo qeveria jonë. Do t'i kishim bo dhe dyfishin e këtyre, sikur të kishte kërkesa nga komunat. Por dashur vushtrrias, ma e madhe është oferta qeveritare se sa kërkesa komunale. Shpresojmë që do të rriten kërkesat e komunave për çerdhe për fëmijë, do t'i ndërtojmë, do t'i adaptojmë hapësirat e nëse prindrit çojnë në çerdhe jo publike fëmijët e tyre, do ta kemi edhe për ta sistemin e bonove e të gjitha gjyshet edhe gjyshërit që kujdeset për nipat edhe mbesat e tyre. Kur të dy prindrit punojnë, ne do t'ua japim nga 100 euro shtesë mbi pensionin e tyre pa dallim. Të gjithë atyre që studiojnë, do t'i mbështesim. Tash e tutje, jo veç nëpër universitete publike, po do t'i mbështesim edhe nëpër kolegje private. Veç a jeni që lexoni, mësoni e studioni se shteti juaj do t'ju mbështets si asnjëherë më parë si askush tjetër. 18 milion euro, 20 milion euro për 18.000 bursa i kena pas mandatin e kalum. Do t'i dyfishojmë këto, plus një program 20 milion euro bursa e mobilitetit. Sa ma larg që studion prej vendit ku banon, aq ma shumë do të mbështeteni financiarisht. Kjo është për të rejat dhe të rinjtë tonë, të cilët studiojnë dhe bëhen profesionista bartës të zhvillimit tonë në të ardhmen. Por këto nuk kanë kuptim vetëm si rritje e rishpërndarje. Është e domosdoshme që të kemi edhe drejtësi. Drejtësia do të thotë prokurori e re speciale kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Drejtësia do të thotë zyrë disiplinore që e rrit llogaridhënien e gjyqësorit dhe të prokurorisë. Drejtësia do të thotë digjitalizim rrënjësor i gjithë sistemit. Dhe drejtësia do të thotë vetting për kompetencë e integritet dhe byro për konfiskimin e pasurisë së pajustifikueshme. Ne, dashur qytetarë, nuk jemi kundër të pasurve, nuk jemi kundër pasurimit, përkundrazi, dëshirojmë që njerëzit sa më shumë të pasurohen, nuk jemi kundër pasurisë, pasuria është e mirë, mirëpo ne vetëm duam ta dimë prejardhjen e pasurisë. Të hyrat nuk duhet të ndodhen në shpërputhje me pasurinë. Prandaj të gjithë ata të cilët i kanë zhvatur pasuritë natyrore të vendit tonë ose e kanë keqpërdorur buxhetin e shtetit tonë, duhet t'i kthejnë sepse ajo që është e të gjithëve nuk bëhet e dikujt. Prandaj edhe e kemi këtë byronë e cila e drejton drejtësinë. E tash të dashur qytetarë, të nderuar pjesëmarrës të këtij tubimi, projektet e reja që duhet t'i realizojmë në Vushtrri për mandatin e ri, Janë të shumta, po unë po i përmendi disa prej tyre. Kompenzimi i dëmeve të bujqve për vitin 2023. Ky është një premtim që e kemi bërë dhe prek shumë familje. Në këtë mënyrë japim mbështetje për rimëkëmbjen e bujqësisë pas dëmeve prej vërshimeve dhe tash e tutje bujqit për prodhimin e tyre, për rendimentin që sa vije do të rritet, do ta kenë edhe sigurimin në rast të fatkeqësive natyrore. Mandej, do ta ndërtojmë një rrethrrotullim të ri në magjistralen Prishtinë-Mitrovicë pranë lagjes Cakaj. Ky projekt e lehtëson qasjen për lagjen dhe tri fshatrat e Dumnicës, duke rritur sigurinë dhe duke zgjidhur fluksin e trafikut. Pastaj, do ta rregullojmë rrugën nga ish-fabrika e Llamarinës deri në Mitrovicë. Ky projekt i lidh fshatrat e Artakollit me Mitrovicën dhe e lehtëson trafikun në rrugën kryesore Prishtinë-Mitrovicë. Aktualisht rruga është në gjendje të keqe dhe e di që ka nevojë urgjente për përmirësim, prandaj edhe do ta marrim me prioritet. Do t'i rregullojmë impiantet përgjatë lumit Sitnica dhe ta bëjmë stabilizimin e shtratit të lumit. Ky projekt parasheh rikthimin e argjinaturave në Maxhunaj, Pestovë dhe Nadakovc, të cilat janë dëmtuar dhe po shkaktojnë edhe dëme në bujqësi. Do të bëhet një ndërhyrje e fuqishme për t'i parandaluar dëmet nga përmbytjet. Mandej, përkrahje për bujqësinë, do ta vazhdojmë mbështetjen për zhvillimin intensiv të saj, duke ofruar financime, trajnime dhe mundësi për modernizimin e fermave me qëllim rritjen e rendimentit dhe të produktivitetit. Ndërtimi i ambulancave specialistike për spitalin e Vushtrrisë, e me këtë projekt do të forcohen shërbimet mjekësore specializuara dhe të shpejta për të gjithë qytetarët. E tash, ne zotohemi sepse ne edhe realizojmë. Ta zëmë, po i përmendi disa prej projekteve që qeveria jonë i ka realizuar tashmë në Vushtrri. Është projekti i rrugës R220 nga ura e Sitnicës deri te Llamkosi, në vlerë prej afër 640.000 euro. I gjithë financimi është bërë nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës. Pastaj, projekti i rrugës Akrashticë-Balincë, në vlerë totale prej afër 940.000 euro. Ministria e Mjedisit dhe e Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës e ka financuar mbi 773.000 euro, ndërkaq pjesën më të vogël komuna e Vushtrrisë. Mandej, projekti i rrugës që lidh Dumnicën e Ulët me të Epërm, me vlerë prej afër 1.3 milion euro, është financuar pjesën më të madhe afër 1 milion, Ministria pjesën tjetër komuna. Pastaj projekti i rrugës Dëshmorët e Kombit, 643.000 euro në tërësi Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, në tërësi edhe asfaltimi i rrugës Drenica në Vushtrri me vlerë prej afër 690.000 euro, komplet Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës. Tutje është rindërtimi i segmentit rrugor Druar Pestovë, aneksi 1, me vlerë totale prej afër 345.000 euro, pjesën më të madhe Ministria 200.000, pjesën tjetër komuna. Projekti i rrugës Druar Pestovë, aneksi 2, mandej, Ministria me komunën, këtu pjesën më të madhe komuna e ka financuar. Projekti i rrugës Hamdi Gashi, në vlerë totale prej 580.000 euro, Ministria dhe Komuna, asfaltimi i rrugës Vushtrri-Skoqan, në vlerë prej 2 milionë e gjysmë euro, prap Ministria me Komunën, asfaltimi i rrugës Sllakoc, Nadakoc, 100% prej Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, asfaltimi i rrugës Pantina Shlan, 100% prej Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës. Pra, dashur qytetarë Vushtrrisë, e keni një qeveri të Republikës që e don Vushtrrin, sepse ju don juve edhe don që ju të keni infrastrukturë jetesë sa më të mirë në komunën tuaj dashur, që është një vendbanim i lashtë e që i ka dhënë Kosovës shumë kulturë e histori. E tash, sot një javë, qysh e tha dhe Syla, me që Kosova u bo shtet për krejt, duhet krejt për shtetin. E krejt për shtetin, me 7 qershor e ka një numër. Numri është 116. Pra, me 28 dhjetor e keni pru vitin e ri 3 ditë para kohës, me 7 qershor, sjelleni stinën e verës 2 javë para se që shkru në kalendar. Votojeni numrin 116 në anën e majtë të fletëvotimit, e mandej në anën e djathtë të fletëvotimit. I keni 110 numra. Ma shumë se 10 nuk bën, ma pak se 10 bën, a 10 është tamam. Pra, 10 kandidat, se cili është ma i mirë se tjetri, po ata që jau kanë ngru zemrën e jau kanë mush menën pak ma shumë se të tjerët, përcaktojni për 10 prej tyre, e më lejoni që unë t'ua tregoj se kë e keni nga Vushtrria me emër e mbiemër, me numër rendor e nga prejardhja. Triera Kasumi, numër 36. Sylejman Meholli, numër 41. Pranvera Jusufi Imeri, numër 47. Abdullah Klinoku, numër 73. Dhe Fjolla Ujkani, numër 98. Pra, unë ua përmenda 5 kandidat, ju duhet m'ja shtu edhe 5 tjerë për mu bo 10 tamam. Të dashur qytetarë të Vushtrrisë, shteti është në duar sigurta. Unë jam herë kryeministër në detyrë e herë në detyrë të kryeministrit. Ushtruese të detyrës presidentes e kena Albulena Haxhiun. Por ajo çka po na mungon, ajo çka po na mungon është Kuvendi i Republikës që me i çu ligjet aty, me i miratu edhe me ecë ma shpejt. Prandaj është shumë e rëndësishme që të fillojmë në mandatin e ardhshëm e për këtë na duhet një fitore edhe ma e madhe se me 28 dhjetor. Vetëm vrejeni me kujdes prej vjeshtës së vitit 2019, prej vjeshtës së vitit 2019, për 6 vjet e gjys, 5 herë zgjedhje. Prej që fiton Vetëvendosja, na i organizojnë zgjedhjet shpesh. A e kuptoni? Për me mujt me na vënu pak, se me na nolë, s'ka kur që na nolë. Pra, i bjen që i bjen që mesatarisht mesatarisht blloku opozitar Kosovën prej që fiton Vetëvendosja e ka çu në zgjedhje gati për çdo vjet. E nuk ndodh në historinë e asnjë republike, jo në Ballkan e në Evropë, po ndoshta edhe më gjerë se kaq, që në vend se zgjedhjet të organizohen një herë në 4 vjet, ato mu muajt ka dy herë në vjet. Por të dashur qytetarë, me 7 qershor i vjen fundi edhe këtyne bllokadave procedurale edhe krizave artificiale. Por bindjen time të fuqishme, për bindjen time të fuqishme, është shumë e qartë pse bllokojnë. Bllokojnë se s'kanë mo terminale doganore. Kur na e kemi marrë qeverisjen para 5 vjetëve, veç një terminal doganor ka qenë i shtetit, ai në aeroport. Krejt tjerat kanë qenë privatizume. Dogana, kufiri i Kosovës ka qenë i privatizum. Prandaj edhe nuk kanë qa kokën për veriun e Kosovës edhe për Mitrovicë. Se këta e kanë privatizu kufirin, të hyrën në kufi e kanë privatizu. E që nga marsi i këtij viti, asnjë terminal doganor nuk është mo jashtë shtetit. Të gjitha i kemi kthyer në publike shtetërore. E di që e kanë hall byron për konfiskimin e pasurisë së pajustifikueshme. Mirëpo ne nuk mund të lejojmë që brezit të ardhshëm, fëmijëve të juaj e fëmijëve që s'kanë lind ende, t'ua vështirësojmë jetën pa pas mundësi të barabarta për gjithë, sepse dikush na paska abuzuar me pushtet, me zyrë publike dhe na qenka bërë multimilioner. Kjo nuk mund të tolerohet dhe kjo do të korrigjohet. Pra, nuk kanë zgjidhje ata që duan të na ndalin, sepse as qytetarët nuk lodhen e as ne nuk dorëzohemi. Prandaj, sot një javë, me kushëri të afërt e të largët, jo veç ju, prej atyne që i bojnë 18 vjet me 7 qershor, e deri te ata që i kanë 88, 98, a 116, sa e keni ma të moshmin në Vushtrri këtu? Dilni krejt në zgjedhje, të dielën sot një javë, votojmë bashkë, fitojmë bashkë, numrit 116 qitjani pikën, edhe le të kumboj Vushtrria dhe krejt Shqiptaria me një rekord të ri të Vetëvendosjes. Faleminderit shumë e mirupafshim tubime e takime drejt kremtes sot një javë, atëherë kur komisionerët edhe vëzhguesit kur t'i numërojnë votat thojnë u thy rekordi prap, Vetëvendosja jo 51%, po edhe mi 60%. Mirupafshim!